Autori vrasjes Arben Leshit në ambientet e burgut të Peqinit, Sokol Mjaca e rezulton se ka qenë edhe më herët problematik në qeli. Reportëve mëson se ati është sekuestruar një aparat celular, rreth 3 muaj më parë nga kontrollet e ushtruara në burg. Burimet bëjnë me dije se i njëjti telefon pritet i nënshtrohet një ekspertizë të plot për të gjurmuar telefonatat e tij me persona me rekorde kriminale jashtë qelive të burgut. Hetuesit shpresojnë se aty mund të gjenë materiale dhe biseda të cilat do të japin drejtim në hetime për të mësuar se kush mund ta ketë futur armën në burg dhe kush donte vrasjen e të dënuarit Arben Leshi. Dyshimet janë për vrasje me pagesë porositur nga jashtë. Në përpjekje për të zbuluar më shumë, në këtë drejtim janë kryer dy kontrole banesash në Dukagjin, shtëpia e vet Sokol Mjacajt dhe vëllait të tij, por gjithçka që policia gjeti ishte mjerim dhe varfëri e tejskajshme. Mësohet se pasi Sokol Mjacaj kreu vrasjen dhe nisi të kërcënoj stafin e burgut dhe të dënuarit e tjerë se do i vriste, moment kur edhe ka kërkuar drejtorin e burgut për të negociuar, burime nga grupi hetimor bëjnë me dije se një pjesë të burgosurve kanë tentuar ta neutralizojnë. Pas dorëzimit përmes negociatave për sigurimin e jetës, ka rezultuar se në pistoletën e tij nuk kishte më plumba dhe rrjedhimisht presioni dhe kërcënimet kanë qenë me pistolet Bosch. Hetuesit kanë marrë në pyetje edhe 12 personat e tjerë të arrestuar për shpërdorim detyre, mes tyre drejtori i burgut Kamber Hoxha dhe funksionarë të tjerë. Ata kanë shpjeguar vetëm prolin e pozicionit të tyre në punë, pa dhënë më të shpjegime. Ngjarja e rënë ndodhi në orën 13:52 të së premte, Sokol Mjacaj qelloi me armë zjarri pistolet të dënuarit Arben Leshi duke lënë të vdekur në vend dhe i ndrit shaqen duke plagosur. Më pas, Mjacaj kanosi me armë punonjësit e shërbimit dhe u izolua në ambientet e takimeve me familjarët në këtë burg, për të vetëdorzuar vetëm pas negociatave. Pista kryesore e hetimit është dyshimi për një hakmarrje lidhur me vrasjen e kryer nga Arben Leshi që ekzekutoi Agim Hoxha në Southampton më 10 prill 2013, aso kohe kur Arben Leshi 27 vjeç i njohur si shpërndarës droge në Angli, dogji të gjallë brenda në makinë në neti Agim Hoxhën, 29 vjeç në Southampton. Ky krim solli vrasjen e dy xhaxhallarëve dhe dy të afërmve të Leshit në Shqipëri, megjithëse ngjarjet kanë mbetur të pasbardhura nga policia.